Sulmi ndaj kanalit e furnizimit me ujë nga liçeni i ujmanit në veri të Kosovës është dënuar edhe nga ndërkombëtarët. Në një deklaratë publikuar nga ambasadori amerikan Jeff Hovenier, thuhet se Shtetet e Bashkuara e dënojnë fuqishëm sulmin e 29 nëntorit në infrastrukturën kritike në Kosovë, duke dëmtuar kanalin ujor të Zubin Potokut, që është thelbësor për furnizimin me ujë të veriut dhe funksionimin e termocentraleve të Kosovës. Ne jemi duke ndjekur situatën nga afër, do të mbështesim një hetim gjithëpërfshirës dhe i kemi ofruar mbështetjen tonë të plotë qeverisë së Kosovës për të siguruar që personat përgjegjës për këtë sulm kriminal të identifikohen dhe të mbahen përgjegjës, thuhet në një shkrim në mediat sociale nga ambasadori amerikan. Sulmi u dënua edhe nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë. E dënojmë sulmin në kanalin e ujit në Zubin Potok, që po lë pjesë të konsiderueshme të Kosovës pa furnizim me ujë, tha në një reagim shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, Ajivo Orav. Ai shkroi në rrjetet sociale se tashmë u ka ofruar autoriteteve të Kosovës ndihmën e BE-s, duke nënvizuar se ngjarja duhet të hetohet dhe përgjegjësit të vijnë para drejtësisë. Reagime pati po ashtu edhe nga ambasadat e Francës dhe Italisë, të cilat e dënuan ashpër për sulmin dhe bën thirrje për hetime dhe që përgjegjësit të dalin sa më shpejt para drejtësisë. Ndërkombëtarët po ashtu thanë se dënojnë sulmet e tjera të ndodhura së fundmi në stacionin policor të Zveçanit më 26 nëntor dhe në ndërtesën e komunës së Zveçanit më 28 nëntor.